Ndihem shqiptar në pothuajse 100%. Tëra e rodina. Pasi tashmë unë kam në shtetësinë shqiptare, kam peshur ngjyrat e këtij kombi dhe për mua është një si një shtet i dytë. Ne jemi shuar gjithmonë për mikpritje. E keni ndjerë diçka të tillë që prej ardhjes tuaj këtu? Очень тепло встретили в первый раз и всегда, когда мы приезжаем. По сигурист, я кам дьяр, что херен е пар, что кам арритур кту, дэ гjithмон që rikthehemi, në пресин шум грот. Я кисит дыгjuar më përpara për vendin ton, përse pranuat pikërisht t'garonit për Shqiprin, kur kam bështyve mund t'ket fatur dhe oferta të tjera? Не пожалел, что перешел и выступает за Албанию. Филимисht, për herë të parë nga prezentoj me Shqiprin presidenti i federatës ton, dhe unë me të dëgjuar për një propozim të tillë për të përfaqësuar dhe për të luftuar ose për të marrë pjesë në ndeshjet për Shqiprin, rast me një herë dakord, sepse kisha dëgjuar edhe më përpara për Shqiprin, dija për burrërinë e tyre, për krenarinë si komb, dhe në mënyrë virtuale, le të themi, e njihja Shqiprin. Ushqimi preferuar në Shqipëri, cili? Много, от в Албании очень вкусный, да, сейчас... Në Shqipëri ka shumë ushqime të shijshme dhe... Do sa se vështirë që të zgjedhësh një prej tyre, por kryesisht gatimet tradicionale shqiptare më pëlqejnë. Ke mësuar shqip? Да, знаю пару слов. Диня Дефяль. Может, поздороваться. Как дела, спасибо. Спасибо. Давай. Сишта, да не Шип, Албания. Ди, че, прошендей, тем, тем, фалендерой. Мун на ту аж диса при фиальве, дуа. Сир, мир, чабоне. Окей, ченга, да тиранс, промотивер.